Se te ka, një, kanë bërë qurë një kallëzim direkt. Jo, ju si individ, e qartë, po pra, si... Mi përën pjesë... Si pjesë e njësmës, po. Mi fjallë, kopën për para, pavarësi se medet, pas taj fillon dhe segmentet dyshe politike, super folën dhe dolin gjërat ma me transparent, aje që farë do të themë këtë është që, në opinionin tim si qytetar, I zhveshur nga pjesa mjekësore, cila u bëja propaganda e madhe që kishe një handek të madhë financarë qeveria atëherë 2013-ës. Po. Dhe duhej politika strategjike për të ndryshuar. Po, u morë dhe i borgjë madhë publik atëherë, një borgjë jashtë, që viti borgjë. Isha në Sloveni, me një menagjër të jashtë, me një firme prestigjose, pa e vemen, por që, dhe me tha konkretisht, dhe po flishin po politika të PPP, po po flishin atë kohë që do zbatoshin. Një qeveri, po. Që kërkon të bëj PPP, pra të zbatoj këtë doj strategjie, është e falimentuar. Për shëndetësin? Pra, për zëgjohë, për shëndetësin. Një bolë në konceptin e se, është një faliment. Yes. E amnistojmë, si qytetarë, e pranojmë borgjin. Dolen transparencat, dolen gjyra dhe më tjera. Pa. Që okej, ishin në shërbimit, e di shka e më të mirë, po mi kosë shumë plarë, zoj. Ti vendosë trenin elektrik nga Tirana në Shkodër, pa. Dhe ajë tren, hecës i garrocë. Tani që mu du efektivitetin të shqipë, ne po flasim për segmentet mrençme që i shojnë të gjëra. Tani, flasim pjesën tjetër. Ajo është e cila pastaj më bën të ndërgjësohem si qytetar dhe të me vërtet të ndërgjësohem dhe të them stop, ma nuk bën, është ku fillon PPP, ore do arrin me këto lloj PPP-sh, do arrin që me këtë autonominë spitalore që mund të lidhet. Unë si mjek kirurg do të punoj ndoshta për dikën tjetër.